Të kam lënë edhe ty, por komenti Luizit që ne vrikosi Kiarën. Angazhimet e tipit koncertës fundmi e ka zhvendosur Luiz Ejllin në Amerikë. Me këtë rast fituesi Big Brother VIP Albania ka shfrytzuar momentin dhe ka pasuruar feedin e Instagramit të tij me një foto pranë një makine 8 luksoze. Ajo që ka të rrëshur vëmendje nga i qënë komenti Kiarës që e shkruan në lumat patentën e kelon në shtëpi. Por akoma më surprizues ka qenë përgjigjja që këngëtari ja kthen. Të kam lënë dhe ty, por kjo nuk do të thotë gjë. Me shaka ose pa shaka kjo përgjigje sikur e ka acaruar pa Kiarën nga emojin e vrikosur që ja ktheu. Sa ka shkujtojmë që Kiara prej ditësh ndodhet në Turqi për një tur të saj. Ndërkohë që thuhet se Luizi ka bler makina luksoze në Amerikë dhe siç duket nuk e plas më fare as për Kiara Titën dhe as për komentet që ato vazhdojnë të japin kundrejt njëri tjetrit.